shikues të nderuar, kemi mbërritur në hapësirën e intervistës. Kam kënaqësinë të kem sot në studio im zot Gjorg Frendo për të folur për dy vjetorin e shenjtërimit të Nën Terezës. Përshëndetje zot im zot Frendo, mirë se erdhët. Përshëndetje, përshëndes të gjithë teleshikuesit dhe uroj festën e Shenjtë Terezës të gjithë shqiptarëve. Çfarë duhet kemi në mendje dhe në zemrat tona kur flasim për Nobelistën shqiptare? Se pari, Nën Tereza është një ikonë për të gjithë shqiptarët. Është bija ndoshta ma e madhe, ma e ndërueshme e Shqipërisë në për shekullin 20. Por dhe është ikonë ajo vetëm për katoliket. Të gjithë shqiptarët krenohen për faktin se Nën Tereza është bia këti e vendi. Por, natërisht, mesajji saj, vepre saj, ka një domethënie, një rëndësi për mbar botën, jo vetëm për Shqipëri. O dhe, sot, është për vjetori 21 i vdekjes e saj. Në faktu në erda në Shqipëri, në atë vit, në vitin e trazirave, 97, dhe vdiq Nën Tereza vetëm pak ditë pasi që unë erdha këtu në Shqipëri. 5 shtatori është data si që dhe ju e thatë kur bota humbi Nën Terezën, por trashëgimia e saj është e gjallë dhe e pavdekshme, apo jo? Ashtu është, po, po. Po, madje, unë besoj se bota sot ka ma shumë nevoj të dëgjoj mesajin e saj. Sepse mesajji Nën Terezës është mesajë që na detyron të vlerësojmë dinjitetin e njeriut, është një mesajë për solidaritet, një mesajë për të vepruar, mos të jemi indiferent para vuajtjes së botës. Papa Francesku ka folur para disa muajsh për globalizimin e indiferences. Vaj për ne nëse betemi indiferent para vuajtjes e botës. Sa indiferent me ndoni se janë shqiptarët sot? Ndaj njerëzve në nevoj, ndaj të pamundurve? Jo, unë me ndoj se shqiptarët për kundrazi të regojnë shumë solidaritet për ata që vuajnë. Në fakt që shohim, kur do një fatkeqësi, janë shumë të gatshëm që të ndihmojnë ata që kanë pasur atë fatkeqësi. Në fakt, para disa ditësh, kur Ministri i Jashtëm vendosi që Shqipëria të pranoj 20 refugjat nga ata që ishin betur në Katania, ishte një shenje shumë pozitive e solidaritetit e ndjeshmërisë e shqiptareve për njerëzit që po vuajnë. Për emigrantët, për krizën e emigrantëve. Ne atë, po, po, po. Në gjithë, me zdeu. Mirë, im zot Frendo, bota sot është e kërcënuar nga akte terroriste, në Shqipëri ka ndodhur jo pak ngjarje kriminale, por përse po ndodhin këto? Ku po shkon sot shoqëria? Ka kohë që kanë dhenë se Europa ka humbur shpirtin e saj. Eshte vërtet, eshte vërtet. Do shta jeta shumë komodë, teper materialiste. Në ka berë teper indiferent për të tjeret. Në Tereza sot në kujtonë se gjdo person eshte anetar, jo vetëm i familjes së ti biologike, por e një familjeje matë madhe, që është gjithë një rëzimi. Ne nuk mund të themi, unë nuk interesohem për vendet në Afrikë, ku ka shumë që gjdo ditë, mira, që vdesin nga oria, ose nga semundjet e tjera, nga që nuk kanë mundësi të arsimohen. Duhet të tregohemi solidare dhe me ata njerëz.
A janë këto shenja dhe të mungesës besimit, të mungesës të dashurisë për njeriun, të familjes? Natyrisht, po. Duhet të kuptojmë se besimi ka një rol shumë të madhë për të ndërtuar një shoqëri më njerëzore. Politika mund të ndryshoj strukturat, por zemrat vetëm besimi mund të ndryshoj. Dhe për këtë duhet të japim rëndësinë e duhur rolit të besimeve për formimin e njerëzimit në shoqëri. Si gjendet kisha pra njerëzve në nevojë? Kisha ka qenë gjithmonë shumë afer personave në nevojë, vjen nga vetë Ungjilli i Jezu Krishtit, dhe sot duke menduar për veprën e Nën Terezes, është mirë që të pyesim, jo vetëm çfarë ka bërë, por edhe pse e ka bërë. Është një pyetje shumë rëndësishme, kur një ditë një Amerikanë, ishte në Indi, kishte dëgjuar për Nën Terezen, ka shkuar atje në Kalkut, është takuar me Nën Terezen, dhe e ka parë duke larë plaget e një personi e gërbulur. Plaget plot me gjak, me qelbë, i tha, unë asë për $1,000,000 do të beja e të punë. E përgjigje e saj ishte asunë. Zotë e beje për $1,000,000. Pse e pra e bente? Pikërisht sepse besonte. Besonte në fjallën e Jezusit, që ka atë që keni berë me njerën prej këtyre matë vegjelve, e keni berë për mua. Dhe kjo ka shumë rëndësi për botën e sotme. Që në fityren e gjdo personi të shohën fityren e Zotit. Në Biblën ne lezojmë se Zoti ka krijuar njeriun në përngjasimin e vetë. Një profet shumë i madhë, një profet i drejtësi shoqërore, Amosi, ka theksuar këtë të vërtet. Do me thënë që gjdo njeri ka të drejt për respektin tonë, ka të drejta të pazëvendësueshme. Nën Tereza sot, na kujton, po, pikërisht këtë dignitet të çdo njeriu. Dhe ajo ka punuar me njerëzit pavarësisht nga gjyra, nga gjuha, nga raca, nga besimi. Është nëna e të gjithëve. Përveç meshës së kishës katolike, sot në dyvjetorin e shenjtërimit të Nën Terezës, nuk u organizua asnjë aktivitet tjetër zyrtar. A mjafton vetëm kaq për të vlerësuar këtë figurë të madhe të Nën Terezës? Po, në disa familjet janë organizuar disa aktivitetet e tjera. Unë flasë për katedrale ku jam unë, po në fakt kemi bërë një meshë të veçantë, paradite, zakonisht gjatë javës, kemi mesh vetëm pas dite, por sot kemi organizuar edhe një mesh para dite, sepse veçanërisht për faktin se sot është dite pushimi, njerëzit nuk kanë punuar, atëherë kanë pasur ma shumë mundësi që të vinë për mesh edhe para dite. Dy vjetori i shenjtërimit të Nën Terezës, më saktë 5 shtatori, është po ashtu edhe dita ndërkombëtare e bamirësisë. Po, po. Sepse ne figurën e Nën Terezës kemi një model bamirësie. Dhe ajo në shkrimet e saj ka thënë se veprat bamirësie kërkojnë di kushte. Dashuri dhe gëzim. Dashuri që vjen edhe nga besimin, nga feja jo. Sepse si mund të dua unë persona që nuk i njohë, por feja me ndryqonë që aji person përfaqëson vetë Zotin. Si edhe gëzimi, në shkrimet e saj, ajo thosë se fletë shumë për gëzimi, dhe është edhe për këtë arsye që ajo me motrat e saj, shpesh herë,
u thoshte, give a big smile, jepni një buzëqeshje të madhe. Sepse buzëqeshja të regonë se jam e lumtur. Buzëqesh, nuk buzëqesh kur jam e trishtuar, por kur jam e lumtur. Por përveç kësaj, buzëqeshja ka edhe, është edhe një gjuhë. Kur buzëqesh një personi, unë i të regoj, unë të dua, unë të pranoj. Dhe njerëzit kanë nevoj të shojnë ma shumë buzëqeshje të këne. Sepse shoqërije, sotme, do shta na ka berë ma shumë nervozë, do shta ma shumë krenar, ma shumë të tensionuar. Ne kemi më të përullur. Po, ashtu, por për ketë kemi ma shumë nevoj që të ndajmë gëzimin tonë me të tjeret. Dhe Nën Tereza për ketë, po, tekson të gëzimin që duhet të shprehet edhe me një buzëqeshje. Çfarë vendi mendoni se zë bamirësia në shoqërinë shqiptare? Në çfarë kuptim? Sa bamirës jemi në shqiptarët? Ah, po, si i thashe, shqiptarët tregojnë shumë solidaritet në rastë një fatkeqësie. Dikush, për shembul, dikush ka vdekur në një familje, një tragjedi tjetër, përmbitje, një tërmet, po, shqiptarët janë shumë të gatshëm të tregojnë solidaritet dhe japin ndihmën e tyre në këto situata. Vetëm se duhet të kuptojmë se njeriu ka nevojë të shohë dashuri dhe solidaritet, jo vetëm në rast fatkeqësie, por gjithmonë. A keni ju një apel për shoqërinë shqiptare? Po, le të dëgjojmë fjalën e Nën Terezës, le të shohim veprën e Nën Terezës. Po, kemi dëgjuar këto ditë të fundit për vrasjet, për shembull. Janë diçka që nuk na trishtojnë. Populli shqiptar nuk është denjë për këto vepra. Meritonë ma shumë paqe, dashuri. Por le të angazhohemi për atë paqe që është shfryti i drejtësisë dhe paqe që tregohet në mënyrë shumë konkrete, në solidaritet, në çdo situatë, jo vetëm në një fatkeqësi. Im zot Frendo, ju falenderoj për pranin tuaj në studion e lajmeve të Ora News. Ishte kënaqësi. Faleminderit.